Tre pushtetet, legislativi, gjyqësori dhe ekzekutivi, janë në drejtim të përkohshëm, tani më 2 muaj, por edhe më gjatë, në krye të gjykatave më të rëndësishme, qeverisë, kuvendit, Ministrisë për Punë të Brendshme, ndodhen ushtrues të detyrave të cilët përkohësisht janë vendosur që të udhëheqin me institucionet përkatëse. Në këtë situatë shkurtohet diapazoni i vendimeve që mund t'i sjellin, ndërkaq që ata që i kanë sjellë vendosen në pikpyetje nga opinioni dhe ekspertët. Deri kur do të zgjasë kjo situatë, pritet që të bëhet e qartë deri në fund të javës, kur do të skadojë afati prej 20 ditëve, ose gjëgjësisht derisa mandatari Nikola Gruevski VMRO DPMNE-s duhet të sqarohet në lidhje me atë se a do të mund të formojë qeveri. Gjykata Supreme, organ më i lartë i shtetit dhe bartës i autoritetit gjyqësor nga 5 dhjetori, ka ushtrues detyre kryetar. Gjykata themelore Shkupi 1, gjykata më e madhe dhe më e rëndësishme e shtetit, ku vendoset për rastet e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Lëndët e prokurorisë speciale nga 5 dhjetori është më ushtrues detyre. Prokuroria Themelore Republike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, pas zgjedhjes së prokurorit Jovan Ilievski për gjykatës nga Maqedonia në gjykatën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut në Strasburg, por ushtrues detyre ka Zlatko Bikovskin. Ministri e Punëve të Brendshme, edhe pse nuk është pjesë e gjyqësorit, por e pushtetit ekzekutiv. MPB-ja, megjithatë, është pjesë e institucioneve të cilët kanë detyrë të luftojnë krimin dhe korrupsionin, pas rezultateve zyrtare të zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Institucioni në fjalë udhëheqja Gim Nuhiu, më parë zëvendës ministër i Ministrisë për Punë të Brendshme, të cilit funksioni do t'i mbarojë me formimin e qeverisë së re. Kuvendi i ri i Republikës së Maqedonisë, edhe pse është konstituar më 30 dhjetor të vitit 2016, ende nuk ka të zgjedhur kryetar dhe zëvendës kryetar. Për momentin, ushtrues detyre kryetar është Trajko Veljanovski. Zgjedhja e kryetarit të kuvendit varet nga formimi i koalicionit qeveritar, e cila do të sigurojë shumicë në parlament. Me qeverinë udhëheq kryeministri teknik në dorëheqje Emil Dimitriev, me të gjithë ministrat në dorëheqje, të cilët funksionet do t'i kryejnë deri në zgjedhjen e qeverisë së re.